Siç u tha dhe në raportin paraprak, Posta e Kosovës aktualisht po përballet me një krizë që duke quar drejt falimentimit. Zotri Shatri, si erdhi nga një kompani e madhe në këtë gjendje krize? Na kemi marrë shqetësimet prej punëtorëve të Postë ditën kur janë paraqit para ndërtesës qeverisë punëtorët e Posta me një protestë e cila ka rezultuar me një kërkesë për kompenzim të shpenzimet cilat ata pretendojnë që i kanë bë si rezultat i shërbimeve universale që quhen të Postës ndaj shërbimeve publike. Problemet e krijuara nuk dihen, a janë ekskluzivisht për shkak të ofrimit të shërbimeve universale si pjesë e shpenzimeve të Postës, apo janë si pjesë, të thonë, këto probleme a janë rezultat i një menaxhimi jo adekuat të Postës në këtë periudhë. Problemet që shihen nga dokumentacioni, që janë marrë edhe nga Ministria e Zhvillimit Ekonomik si Ministri e Linjës, shifet që në Postë ka mbi punësim, ka tarda personale edhe ka kompenzime tjera për personelin që nuk janë adekuat me rezultatin e punës edhe me të hyrat që garanton Posta, edhe kjo del që të thotë një aspekt, kesh menaxhimi edhe një anë ngarkesa me ofrimin e shërbimeve universale, pra shpenzimet e krijuara, e kanë pru deri të një situatë kur mund të jesin rreth 1000 punëtorë të Postë pa paga. Sindikata e Postës thotë se qeveria i ka borxhe rreth 5 milion euro Postës. Kur do të i paguhet ky borxh? Shqani, une jam këtu me këtë qeveri këshilltari kryeministrit edhe për çdo ditë jo një, për disa, ndoshta me 10 subjekte të ndryshme publike, individ, biznese, vinë dhe ankohen, edhe që të gjithë, kur një vjen me sjell diçka këtij shteti, me thonë që qëra unë e kom konstatuar se kom kaq të hyra dhe obligimi jam është kaq, por të gjithë vinë me zbrit obligimet e veta edhe më kërku me thonë shteti. Posta e ka nisë një procedurë qytetësore, e ka padit qeverinë për dikon rreth 5 milion euro, aty afër dikon janë, shumë e veçantë është në këto dokumente, për 5 vitet e kaluara, dhe vetëm e ka kërku të drejtën e vetë, por në asnjë formë dhe kërkon nuk del para opinionit me tregu çfarë menaxhimi me ndërmarrjen publike ka bo. Sa i ka punësu edhe ka pyet dikon, është konsultu me dikend, a ka pas nevojë të punësojnë ata njerëz, a janë ata në vend punës, edhe paga mesatare e menaxhmentit në çfarë niveli sillet. Me marrë një pagë mbi mesataren e mëndshme, e më dalë me lyp për buxhetit subvencione, është krejt e pa logjikshme edhe nuk është e pranueshme. Çfarë po bëni për tejkalimin e kësaj krize Postë? Është pjesë e shtetit, është institucion publik, qeveria ka obligim mu interesu për fatin e 1000 punëtorëve, edhe do të kërkojmë rrugë për me bo një zgjidhje. Por njëkohësisht do të kërkojmë përgjegjësi për menaxhimin e drejtashëm të kësaj kompanie, mënyrën si janë fitu dhe si janë shpenzu parat, sepse edhe pse nuk hynë në buxhet të hyrat dhe shpenzimet e ndërmarrjeve publike, konsiderohen bazë ligjit para publike, edhe ata janë të obliguar mu sjell me shumë rigorozitet, me kujdes ndaj këtyne parave. Ditë me parë punëtorët e Postës protestuan për shkak të vonesës së pagave. Do të ketë pra vonesa muajit në vijim apo do të rregullohet kjo çështje? Shqani, kemi informacione që potenciali financiar i Postës po u sollen me kujdes
ndaj paras publike ata, nuk është shumë largë me mbulu shpenzimet. Kërkesa është shumë ma e fryme se sa që është nevoja reale e kësaj kompanije.